Pavarësisht emocioneve të përcjellura nga ngjarjet e dikurshme, nuk janë njerëzit e gjendur në themi fatet e tyre të mbrapshta dhe të marra dhe të shfryzuara në mënyrë do thoja shteruese nga politika, sepse kjo ka ndodhur. Dhe un kur them këthe, kur më thua banda, un me njëherë bëj lidhjen me shtetin dhe me pushtetin. Nuk janë këto njerëz problemi i Elbasanit, sepse banda që drejton fatet e njerëzve, që i merr peng njerëzit në fatet e tyre, qofshin të mira apo të këqija, është vetë pushteti. Pushteti i cili ka të gjitha mekanizmat për t'i orientuar si pas qëllimeve dhe dëshirave të veta. Në aspektin, dhe më thënë, të thjesht, të mënyrës si e parashtruat ju, unë nuk kam asnjë lloj shqetësimi, sepse situata në Elbasan është në nivelet e qetësisë së përplasjes dhe pushteti ka organizuar bandën e tij dhe bandën e tij kërkon të japë ngjyrë ligjore. Nga që pati dhe pjesën e 2021-shit, është përqendruar pikërisht ke organizimi i bandës ligjore. Kush është banda ligjore? Se këtu është shqetësimi kryesor, që ka bandë, po, ka në Elbasan. Është banda shtetërore, është banda e bashkisë, është dhe banda e qeverisë që bëjnë presione të drejtë për drejta për largime nga puna në qoftë se njerëzit shfaqin simpatinë e tyre ndaj kandidatit të Partisë Demokratike, që hapin thesin e punësimeve me kontrata në mënyrë eksponenciale dhe kjo është përthyese të evidentuar qartazi nga ne, po prisë janë këto element, pra kush është banda, po themi ne. Se kjo banda në mënyrë tillë vepron, dhe është aktivisti, patronazhisti, që detyron punonjësit e administratës, që të sjellin me forcë edhe 10 votues të tjerë dhe 20 votues të tjerë. Pra, këtu jemi dhe këtu është shqetësimi, sepse kjo band ka marrë dhe mësuesin, që është fati i mirë i një individi, ka marrë dhe atë njeriun që ka fatet mbrapshta, që ka probleme me ligjin dhe kërkon t'i fus në rrethin e ti dhe t'i shfrytëzoj maksimalisht. Ky është shqetësimi ynë, se ne kemi koncept pak gabuar për këtë pjesë. Dhe nuk merret peng vetëm ai njeriu që ka probleme me ligjin. Sot janë marrë peng të gjithë njerëzit që nuk kanë fare probleme me ligjin. Kanë probleme me punësimin, kanë probleme me ekzistencën. Se çfarë problemi me ligjin ka ai që merr 40.000 lekë asistencë? Dhe sa është numri i tyre që është shtuar edhe ai në mënyrë artificiale? Si do zgjidhet? Dhe kjo është situata dhe kjo është gjendja. Dhe ne kur kemi hyrë në këtë betejë, normal që e dim një gjë të tillë. Duam ta frenojmë dhe të ketë një reflektim nga politika, sepse e kanë bërë thirrjen sot që qytetarët votojnë të lirë. Nuk pres që Rama të reflektojë apo të tolerojë Elbasanin apo ndonjë bashki tjetër. Jo, do i përgjigjesh duke punuar në dy fishin e fuqive tuaja, duke pasur një angazhim më të madh qytetar, duke i bërë thirrje ndërgjegjes së qytetarëve që ata të reflektojnë, sepse arsyet për të reflektuar janë shumëta. Është një pushtet i stërzgjatur, qendror dhe lokal në Elbasan, po marr, i cili nuk ka bërë asgjë për Elbasanin,